Qyteti i dytë më i madh i Ukrainës, Kharkivi, është vënë në bombardime të rënda dhe sulme të pandalshme ajrore nga Rusia që për fillimin e luftës. Zyrtarët lokal ka thënë ndërkohë për BBC se ato po mbledhin dhe po ruajnë çfarë kanë mbetur nga municione që Rusia ka lëshuar mbi qytet, përfshirë fragmente raketash dhe predhash. Prokurorët lokal ka thënë se raketat kanë shkaktuar vdekjen e qindra civilëve dhe se shpresojnë që ato mund të shërbejnë si prova në një aksion ligjor të ardhshëm kundër Rusisë. Hetuesit të kësaj prokurorie i lidhin mbetjet e predhave me informacione mbi sulme specifike me të cilat ato janë përdorur. Si për shembull, numri i çështeve penale që i përket një sulmi specifik, adresa dhe informacionet e tjera që nevojiten gjithashtu. Ndoshta këto mbetjet do zhvendosen diku tjetër ose ndoshta me to do të punojnë ekspertë nga vende të tjera. Sidoqoftë, Ukraina po merr masa për të ardhmen në përballjen me Rusinë në një gjykatë kriminale ndërkombëtare, ku do të flasin me fakte.